ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد أما بعد فلندريم هذا الأذريمة إتاكوين vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavatet dhe salamat i dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qoftë mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqer besnik dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar xhamat, të nderuar vëllezër, me lejen e Zotit xhelalu ala do startojmë me një cikël të ri të hutbeve, të cilin cikël e kemi emërtuar O biri im. Në të kaluarën kemi folur për këshillat e një njeriu të mëshëm, të cilat këshilla i ka potencuar Allahu Azza wa Jall në Kur'an, bile e ka emërtuar një sure me këtë emër. Ajo surja është sureja Luqman. Allahu ka cek disa këshilla kryesore që ky njeri i mëshëm dhe i urtë ja ka drejtuar vladit vet. Mirë po, i dërguari Allahu dhe dietarët na kanë sjellur edhe këshilla të tjera jashtë Kur'anit, të cilat këshilla Luqman Hakimi i a drejtoi djalit të tij. Dhe normalisht, duke i shfletuar këto këshilla, duke i medituar, mendova që ta mbaj edhe një cikël të ri të hutbeve me këshilla të tjera jashtë këshillave që i ka cek Zoti në Kur'an, të cilat këshilla Luqman Hakimi ja ka dedikuar e vladit të tij. Allahu Azza wa Jall këtij njeri të mëshëm i dha shumë të mira. Prej të mirave që ja dha Zoti, ja dha edhe hikmetin. Fjala hikme në gjuhën arabe është për qëllim urtësia. Mirë, po çka realisht është definicioni i urtësisë, edhe vlera e urtësisë, edhe cila ishte urtësia e Luqman Hakimit, do të jetë vetëm si hyrje e këtij cikli të ri të hutbeve me lejen e Zotit xhelalu ala. E pastaj nga hutbja e ardhshme do të marrim një nga fjalët e këtij njeriu të mëshëm, edhe do të mundohemi që t'i komentojmë dhe të nxjerrim mësime dhe porosi. Çështja e parë në këtë hutbë është çka është fjala el hikme apo urtësia në Islam. Dietarët janë mundu me dhon për kufizime. Për kufizimi i parë është të folurit në formën e duhur, në kohën e duhur, edhe në vendin e duhur. Definicioni i dytë është vendosja e të gjitha gjërave në vendin e duhur. Definicioni i tretë i urtësisë apo hikmetit është që ka vendosur dietarët është dije, maturi dhe drejtësi. Pra nuk mjafton me pas veçdije, duhet me pas maturi. Gjithashtu pasaj duhet me pas edhe drejtësi në çështjen e diturisë. E disa dietarë kanë thonë, urtësi do thot në Islam me fol atëherë kur duhet me fol, edhe me hesht atëherë kur duhet me hesht. E disa dietarë kanë thonë, urtësi është kur njeriu flet më pak edhe hesht më shumë, nga se kjo është si e besimtarit. Allahu Azza wa Jall kur foli për Luqman Hakimi tha: وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ. Ne Luqmanit i dham urtësi, i dham hikmet. Për çfarë urtësie edhe hikmeti Allahu e ka fjalën për Luqman Hakimin, dietarë kanë thonë. Luqman Hakimi e përsosi Allahu urtësinë te ky njeri mëshëm me 4 gjëra. E para që e ka përsos është butësia dhe dashuria. Ai i cili nuk ka butësi dhe dashuri, spari me anëtarët e familjes, ai nuk ka mundësi me qenë njeri i urtë në Islam. Ku me ditë sa me pas avancim shkencor, avancim fetar. Nuk është njeri i urtë ai i cili nuk ka butësi dhe dashuri, spari me anëtarët e familjes. Dhe këto e shpreh Luqman Hakimi
në çdo këshill që ia dha djalit vet, edhe në Kur'an që ka cek Zoti, edhe në hadithe pejgamberit, po edhe jashta haditheve që në kanë ardhur transmetimet gjithmonë, kur e ka këshilluar vlladin e vet, i ka thonë ja bunej, o biri babës, kjo shpreh dashuri edhe shpreh butësi. Kjo është komponenti i parë i urtësisë që Allahu ja ka dhënë Luqman Hakimit. Komponenti i dytë i urtësisë është gradualiteti në mësim. Pra nuk ka shku me njëherë me budishëm, nuk ka shku me njëherë me i dhonë material shumë, por i ka dhonë material me gradualitet, atë sa ka mundësi me bajt e vladi, edhe i ka dhonë material nga më rëndësishmja deri te ajo që është më pak e rëndësishme. Pra ka eduku aspektin e besimit, aspektin e moralit, pastaj aspektin e praktikimit. Andaj komponenti i dytë i urtësisë është gradualiteti në edukim, edhe në fjalim, edhe në mësim dhënje, njëherë besim, pastaj moral, pastaj krejt çka ki mësu besim moral me fut në jetën e përditshme. E treta që ka përdor Luqman Hakimi për urtësisë është argumenti racional dhe shpirtëror. Pra çdo gjë që e ka urdhëruar vladin e vet, ka qenë e kapshme për moshën që e ka pas e vladi. Për shembull, na japim mësim shkollë. Edhe tash me marr mësimin e klasës 8, me spjegu klasën e dytë, apo klasën e parë, ti fol, nuk ka problem, edhe në tabelë shkruan. Mirë për nxënësët këshillin çuditshëm. Çka të fol profesori? Çfarë janë këto terma? Pse ky zhvillim? Pse kjo temë? Foli 40 minuta s'ka marrim i vesh. Andaj duhesh me i fol njerëzve në gjuhën që ata marrin vesh, edhe sipas mentalitetit që ata kanë, edhe mundësisë së kuptimit atyre. Për shkak se pastaj keq kuptohet edhe fjalimi edhe ligjërimi. Andaj Luqman Hakimi, elementi i tretë i urtësisë është e ka përdor argumentin racional edhe shpirtëror, ka bashku mes materjes, shpirtit edhe psiqikës, ka qenë e kapshme ajo që ju ka drejtu ai e vladit e vet. Edhe e fundit ka qenë shembull praktik. Pra çdo fjalë që ka uzuar vladin e vet, Luqman Hakimi e ka praktikuar jetën e përditshme, e ka urdhëruar sot, nesër kur është shupi i xhumit e ka fut në praktik. Edhe meselja e fundit, urtësia është një margaritar i vëshëm, është margaritar i çmum. Andaj nëse Allahu të ka dhënë urtësi, din me i vendos punë vendin e duhur, din me fol kur duhet me fol, din mos me fol kur nuk duhet mos me fol, din mu përzi ku duhet mu përzi, din me hesht edhe mos mu përzi aty ku duhet mu përzi, dije që Allahu të ka dhënë urtësi. Dhe Allahu ka thonë yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allahu ja jep urtësinë kujt doje. E kuna Zoti ja jep urtësinë, i ka dhënë begati të madhe dhe nuk e kupton këtë begati dhe nuk e çmon, veç ai i cili ka mendje, fiqir dhe logjik të shëndosh. Allahu Azza wa Jall i dha urtësi edhe Davudit alayhis salam. Wa shaddadna mulkahu wa ataynahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Ne ja forcum pushtetin Davudit, ama përmes forcimit pushtetit ja dham dy elemente me rujt pushtetin. Elementi i parë është urtësia, mos me fol dhe mos me gjiku dhe mos me vepru veç me urtësi, edhe wa fasla al-khitab, ja dham oratorin, ishte i kthjell kur folte, edhe ishte i kthjell në gjykime dhe në veprime. Allahu Azza wa Jall i dha urtësi edhe Muhammedit alayhi salatu wassalam, tha Zoti xhelalu ala وعلمك وأنزلنا عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Ne ty ta zbritëm librin, Kur'anin, ama dham edhe urtësi, ta mësum ato që s'ke ditë. Begatia jonë ndaj teje o Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte begati e madhe. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ja dha urtësinë edhe Isait alayhis salam, dhe tha wa idh allamtuka al-kitaba wal hikma, o Isa, Allahu ta dha një libër, Injilin, edhe ta dha urtësinë që me gjyku me Injil, me jetu me libër Zotit, edhe me fjalë të Allahut Azza wa Jall. Me një fjalë, urtësia është dhuntia madhe. Allahu nuk ja jep kujt, do thotë gjithkujt, Allahu ja jep kujt doje. E atij që Allahu i ka dhënë urtësi, a ludon që Allahu e don atë. Andaj urtësia është me njoh Zotin, urtësia është me fol mënyrën e duhur, vendin e duhur, edhe kohën e duhur. Na dha Zoti urtësi në fjalët, në mendimet, në gjykimet tona dhe në jetën tonë përditshme, dhe na mundsov që të gjitha punët tona me qenë me urtësi. Për të startu me këshillat e këtij njeri të mëshëm dhe turp Luqman Hakimit, e kam vendosur me startu nga xhumaja e ardhshme,
me i shpalos fjalët e tij tjera shtesë, Zot i ka fol ky njeri meqëm edhe njeri i urt, me vetëm me qëllim që ta kuptojmë çka do të thonë me fol me urtësi, me punu me urtësi edhe me jetu me urtësi. Allahu na bëj për të tillëve. آمين آمين آمين. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعني وإياكم فيما قلتم وما سمعتم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.